не замахивай, о, мама, что ты мне не повторишься. Пошли-ка серединка у тебя. Ma sento un silenzio di mia. Io come io ho tanto. Ma non stai scalino che ho da sciogliare. Sa to këngë fëmijëve, kjo ishte më e bukur. Po mi kët për fëmijë. Jo, jo, jo. Jo, jo. Jo, ne kemi të dhimin mbre more. Aha. Sa keni bërë? Hajde jo, kemi bërë një super këngë për fëmijë. Po jo, ato i keni të shpifur ata shumë. Do ta çojmë këtë bre, do ta çojmë. Jo, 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 myllja, myllja visa se do të. Dëgjoj, dëgjoj, pastaj do do të thosh. Do të bësh fishmë. Do të bësh më fort që thash ta mbyllnim. Po, do të jemi në kanal. Hajde të gatja. Jo, jo. Do të nxjerrim në kanal tjetër do të ngjerrim çifin, po do ta çojmë këtë pa. Po ta e bëjnë se kam si historia atyre që kur bën ata bohemian rapsodin, ata bëjnë sa ta sa jo sa s'është gjë kjo. Ai dorë ja futi këtu ja pastaj. Po u ikën pastaj kur theu u bëu të gjitha ato. Ai do jep, jep. Më jep një çik kështu, një çik muz, një çik frymëzim. Ta flasin në tre prera por. Do të dëgjoj më parë. Matja ime ka qënë brema, me ma qokon është zëna. Grinë, grinë, grinë fare! Hajde, hajde, o sa keq, tur për matë e morë që si flet. Tur, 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 aman, aman. Dhe pa të kotë bu në këmbë, i ka hërë mor një koqa qëmbë. Koqa qëmbë! Aman, aman! O sa keqë, o sa keqë, me zina na po ja hejë. Hajde, hajde! Kame turpa dhe me, ja se u kali me kë. Ja se u me kë. Hajde, hajde. O Samir, o Samir, oj ku është e kërsi. O qenë pësi. Aman, aman. Thuaj një strofore për lumë, se nga golla po nga del shku. Nga mjafton, nga mjafton. Pabre, se nga lodhe, thuaj një strofore. Nga mjafton, nga mjafton. Pabre, si Pabre, si urtu. Nga mjafton, nga mjafton. E jo vetëm që i kemi tona të tokajnë, po improvizojme direkt tani që t'u bizim. E jo fal, kësa e radhe, unë jam knaqë, po që jo shumë, shumë e bukur. Moj, ti thash që do besh fishmen që do thua shëmbyllja, që dhe mbyllja. O jo, më falja, këtë t'kishit kënduar të parën e burë, që nga lodhëm në do të barra në e kuaj të zinë. Ne e njësim këshu but, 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 pasaj pak! O, gëzim, Hasan, qëtësohë qik, rri pak pa folë. Sa të flasin si gëmë? Jo, ku qëtësohë në këtë, unë kam adrenalizë për njërë. Ajde, quna, flasin pastaj, flasin pastaj, se do të pëzdojnë. Se mos ingeret hatri kësaj qupës, ti vise nga jugë, kjo është dhe motive jugore. Ta shi nga Tirana, do një i ka ngëzë? Jo, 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 në më një. Gjitë trevë në Shqipërisë, ore. Jo, se u zjatëm shumë, quna, pastaj, pastaj. Napoleonin ma. Jo, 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 j